Mirë, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking. Kemi përcjellë live edhe ceremoninë e inaugurimit të xhamisë së Namazgjasë, xhamia më e madhe në Ballkan, kishte udhëtuar posaçërisht drejt Tiranës për këtë ceremoni dhe presidenti turk Erdogan, për shkak se me mbështetjen financiare të Turqisë për afro 30 milion euro u bë mundur edhe ndërtimi i kësaj xhamie me kapacitet rreth 5000 persona që mund të falen një herësh të kryejnë ritet e tyre fetare në këtë ambient. Ndërkohë, para pak çast ne përcollëm jo vetëm për erën e shiritit, por edhe fjalimet e rastit nga ndaj kryeministrit Rama dhe presidentit turk Erdogan. Kryeministri Rama u shpreh se përveç mirënjohjes që parashiti për Erdogan dhe për ndërtimin e këtij tempulli, që sipas tij do të jetë një nyje për lidhjen e pasgjithshme mes dy popujve. Ndërkohë Erdogan nga ana tjetër tha se kjo ishte një dhuratë e popullit turk për motrat dhe vëllezrit musliman në Shqipëri me mbështetjen e entit të çështjeve fetare dhe fondacionit fetar në Turqi. Megjithatë, Erdogan ka pritur që në orët e paradites është takuar fillimisht me presidentin Begaj, po ashtu më pas edhe me kryeministrin Rama, me cilin ka pasur edhe një konferencë për shtyp. Por ku ka qenë fokusi i diskutimeve? A ka nënshkruar një marrëveshje? A kanë diskutuar për një bashkëpunim të mëtejshëm dhe në cilët sektor? Do të shkojmë në këto momente në një lidhje me kolegen Gerola Hate. Gerola, përshëndetje. Të përshëndes Dafina, dita e sotme në fakt mund të konsiderohet historike pasi prodhoi disa lajme pozitive për popullin shqiptar, fillimisht inaugurimi i xhamisë Namazgjas, më pas në shkrimi i tre marrëveshjeve të rëndësishme ekonomike dhe gjithashtu dhe një dhuratë nga Turqia për sa i takon fushës së mbrojtjes. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan i ka dhuruar Shqipërisë dron kamikaz. Po për të ndalur tek të gjitha detajet e vizitës së sotme të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, a i mbëriti me avionin e ti në pistën e aeroportit të rinë si tretores 11:20 para ditën e sotme. Atje u prit nga zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, ministri punëve të jashtme Igli Hasani, ministri për ekonominë, kulturën dhe inovacionin Blendi Gonxha dhe ministri punëve të brendshme Blendi Gonxha. Më pas, me eskortën që shoqëronte dhe gjithë delegacionin turk që ditën e sotme ishte në Tiranë, ai u drejtua presidencës ku u prit me një ceremoni zyrtare nga presidenti Bajram Bega, e cila zjati jo më shumë se 10 minuta. Më pas ata zhvillua një takim kokë më kokë në ambjentet e brendshme të presidencës për të drejtuar më pas drejt kryeministrisë, ku umblodh këshilli i bashkëpunimit të nivelit të lartë për herë të dytë pas takimit të mëhershëm që patën në Ankara. Pas mbledhjes të këtij këshilli u nënshkruan tre marrëveshje që kanë të bëjnë me bujqësinë, arsimin dhe median. Kryeministri Edi Rama u shpreh se marrëveshja më e rëndësishme ishte ajo arsimit, pasi mundson hapjen e degës Universitetit Teknik të Stambollit në Tiranë dhe gjithashtu falenderoi Turqinë për të gjithë marrëdhëniet vëllazërore që ka mbajtur deri më tani me vendin tonë dhe që u konkretizua ditën e sotme dhe me inaugurimin e xhamisë Namazgjas dhe dhuratës me dronët kamikaz që Turqia i bëri Shqipërisë. Kryeministri Rama u kujdes të theksonte se kjo dhuratë me dron kamikaz nuk kupton dhe jep mesazh të qartë se Shqipëria është e pagoditshme. Nga ana tjetër, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan në deklaratën e përbashkët për shtyp që pati me kryeministrin Edi Rama u kujdes të theksonte se marrëdhëniet historikisht të ngushta dhe vëllazërore mes dy vendeve duhet të intensifikohen më tej në luftën kundër organizatës terroriste të fetos. Kjo është një mesazh i disa hershëm që presidenti turk ka përcjell sa herë që ka qenë në kryeqytetin shqiptar. Më pas vijoi agenda e presidentit Erdogan me një dreg zyrtare në Pallatin e Brigadave për të përmbyllur më pas me inaugurimin e xhamisë Namazgjas. Duhet thënë Dafina se ditën e sotme në kryeqytetin shqiptar kanë raportuar dhe kanë qenë të pranishme media turke, ndërkombëtare, media të Shqipërisë dhe të Kosovës për të përcjellë në kohë reale gjithçka që la pas vizita e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, pasi konsiderohet, sikurse e thash edhe më herë, një ditë historike ajo e hapjes dhe inaugurimit të xhamisë Namazgjas, e cila e ka startuar ndërtimin e saj prej vitit 2015 për të inauguruar vetëm ditën e sotme, një investim prej 30 milion eurosh i Turqisë që do të presë rreth 5000 besimtar musliman. Nga ana tjetër, sa i takon dhe çështjeve ekonomike, presidenti turk u shpreh se synohet që Shqipëria dhe Turqia të arrijnë në të ardhmen një vëllim tregtar prej 2 miliard dollarësh. Ishin pak a shumë këto
mesazhet që u përsollën nga vizita e presidentit turk në Tiranë, teksa tashmë ai do të udhëtojë drejt Serbisë ku ka një tjetër takim me presidentin serb Aleksandar Vučić. Kryeministri Rama në deklaratën e përbashkët të ditës së sotme u shpreh se Turqia ishte vendi i parë që njohu pavarësinë e Kosovës, është një vend i cili vazhdimisht ka lobuar për njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe sipas mediave turke pritet që edhe në vizitën e sotme të Erdogan në Beograd dhe që do të shtrihet sidomos ditën e nesërme, do të preket pikërisht çështja e tensionimit të situatës mes Serbisë dhe Kosovës. Por ndër të tjera, Erdogan do të marrë pjesë dhe në një forum ku do i drejtohet bizneseve serbe dhe turke. Po, e në fakt, informacionet nga Turqia bëjnë me dije, të paktën nga gazetarët kemi mësuar se në Beograd do të shoqërohet nga afro 500 biznesmen që tashmë kanë mbritur e duket se do të ketë marrëveshje të rëndësishme në fushën e shkëmbimeve drektare apo investimeve në Serbi pas kësaj vizite të Erdogan dhe gjithë këtë ekipi që do ta shoqëroj. Ndërkohë Geriola ka tërhequr vëmendje gjatë konferencës për shtyp, por në fakt edhe më herë do të jetë diskutuar mes presidentit të turk dhe kryeministit shqiptar çështja e lindjes së mesme, por edhe qëndrimi që mban Turqia apo Shqipëria përkundrejt Izraelit. Dhe një nga zhvillimet që ka tërhequr vëmendje ishte deklarata e Ramës, Turqia na ka bërë dhuratë dron kamikaz, por nga ana tjetër ndahemi për Izraelin. Çfarë është diskutuar më konkretisht? Është e vërtet, situata në lindjen e mesme ka qenë një ndër pikat kryesore të mbledhjes së Këshillit të Bashkëpunimit të nivelit të lartë ditën e sotme. Kryeministri Edi Rama u shpreh se është një pikë e qartë ku ndahet politika e jashtme e Turqisë dhe e Shqipërisë. Sipas Ramës, gjithmonë Shqipëria ka lobuar për ruajtjen e paqes dhe sigurisë në të gjitha vendet e botës dhe sipas tij, Hamasi asnjëherë nuk mund të jetë pjesë e një të ardhmeje paqëruajse. Nga ana tjetër, edhe me mesazhet e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan ishin ato të një tensionimi të situatës mes Izraelit dhe Palestinës, megjithatë duket se qëndrimet e politikës së jashtme mes Shqipërisë dhe Turqisë janë të ndryshme. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama sa i takon dronëve kamikaz u shpreh se Shqipëria nuk do të godas askënd, por mesazhi që përcillet përmes kësaj dhurate është se Shqipëria është e pagoditshme. Pra është thjesht në kuadër të forcimit të mbrojtjes së Shqipërisë si një vend aleat i NATO-s dhe nuk shkon në drejtim të asnjë situate të tensionuar sigurisht. Gerula, faleminderit për këtë raportim edhe në fakt për ndjekjen e gjithë aktiviteteve që nga orët e paradites kur Erdogan, presidenti turk, ka mbritur në Tiranë. Ndërkohë do të shkojmë në këto momente në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Bekim Bici, është pikërisht përpara xhamisë tashmë të inauguruar më të madhe në Ballkan. Bekim, përshëndetje. Të përshëndes, Dafina, ndodhemi pikërisht në xhamin e namazgjas, në hollin e kësaj xhamie, i cili së bashku me ambientet e brendshme por të jashtme do të presë mbi 5000 persona që mund të kryejnë faljet apo ritualet e tyre shpirtërore ditore apo dhe jo vetëm një herësh. Vlen të theksohet që ka qenë i shumtë numri i besimtarëve të cilët kanë pritur ditën e sotme prej orës 9 të mëngjesit deri në këto momente hapjen apo inaugurimin e xhamisë në namazgjas, një xhamie e cila i hodhi themelet e saj në vitin 2015, pra në maj të vitit 2015, dhe duhej të ishte mbyllur në për 3 vite, pra thënë ndryshe, në maj të vitit 2018. Por për shkak se si duket të përplasjeve ideologjike midis komunitetit musliman të Shqipërisë dhe qeverisë turke apo shtetit turk, i cili ishte edhe kontribuesi kryesor, pra me rreth 30 milion euro për ndërtimin e kësaj xhamie, hapja e saj u shtyem me të paktën 6 vite. Vlen të theksohet që pavarësisht kësaj të shumë devijojnë të jenë besimtarë dhe qytetarë që kanë zgjedhur të vizitojnë dhe të presin pikërisht inaugurimin e xhamisë namazgjas, ndërkohë që në ambient të jashtëm të xhamisë vijojnë po ashtu të qëndrojnë një numër i madh qytetarësh që presin që të hyjnë dhe të vizitojnë ambientet e kësaj xhamie për shkak se deri në këtë moment kanë patur të pamundur të hyjnë, kjo edhe për shkak të, le të themi, sigurisë së shtuar dhe kontrolleve të shtuara dhe sipas
pasoja agendës së kryeministrit Edi Rama dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Lënë theksohet që në këto momente kjo është pamja aktuale e xhamisë Namazgjas, xhami e cila do të presë çdo ditë 5 herë në ditë, tashmë do të rrasë ezanin dhe do të presë besimtarët për të kryer ritualet e tyre shpirtërore, duke nisur nga 5 namazet e çdo dite, por duke vijuar më tej edhe me namazin e ditës së xhuma apo të premte, siç njihet ndryshe, kjo për shkak se besimtarët kanë patur vështirësi në faljen e së premtes, pasi asnjë prej xhamive aktuale që ka Tirana nuk e ka patur të mundur që të ketë hapësira të mjaftueshme që ata të falen në kushte të brendshme dhe jo në hapësirën e jashtme ku ka patur her pas herë ndoshta edhe rreshtë shiu dhe jo vetëm, por edhe temperatura të larta ku aty u është deshur që të qëndrojnë për rreth 1 orë për faljen e së premtes, por që tash më do të kenë mundësinë që të mos kenë probleme me këto le të themi të tilla për sa i përket kushteve atmosferike, pasi tashmë mund të falen si në ambient të brendshme, por edhe në hollin e xhamisë, i cili në pjesën le të themi anësore të saj është i mbuluar dhe i zbukuruar me element dekorativ të perandorisë osmane, pra të stilit otoman, një nga stilet le të themi më të përdorura gjerësisht në ndërtimin e xhamive, sidomos në Ballkan, Europë apo edhe në lindjen e mesme, duke shkuar më pas edhe në stilet të tjera siç janë stilet arabika apo të le të themi perse. Por vlen të theksohet që pavarësisht kësaj, qytetarët besimtarët nuk kanë pritur që të le të themi që të thirrej një ezan tjetër për thirrjen apo faljen e namazit nga ana e tyre, por kanë përfituar që të falin namazin e parë në këtë xhami pak minuta më herët, menjëherë pasi presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri shqiptar Edi Rama u larguan nga ambientet e xhamisë për shkak të protokollit, ishte e pamundur le të themi për t'u falur namazi siç quhet në terminologjinë islame. Në këtë moment ne do të tentojmë të afrohemi në ambientet e tjera të xhamisë për të parë ambientet. Bekim, nuk e di nëse më dëgjon, ka qenë me interes edhe është diskutuar shumë për gjatë këtyre ditëve se kush do tjetë imami, u diskutua fillimisht për një turk, ndërkohë që tashmë është bërë me dije zyrtarisht se do tjetë një shqiptar imami kësaj xhamie. Në fakt ka qenë që në hapje të ceremonisë, pra në nisje të ceremonisë jo zyrtare, por në nisje të ceremonisë në përmjet këndimit të vargjeve të Kuranit, ku prezentuesi ka ftoi për të recituar Kuranin në gjuhën arabe, krye mëftiun e Tiranës, të cilin një herësh e prezentoi edhe si imamin e kësaj xhamie. Pra, zotin Gazmen Teqa, i njohur ndryshe edhe me emrin e ndërruar, le themi, si pas besimit Bilal Teqja. Ai do të jetë sipas kryeministrit Edi Rama, nga ana tjetër ai e konsideroi krye kujdestarin e kësaj xhamie, ndërkohë që mbetet për të parë nëse do të jetë ai imami që do të drejtojë të gjitha namazet apo do të jetë imami që do të drejtojë namazet siç janë namazi i të premtes apo falja e të premtes, që është një nga faljet kryesore të besimit islam, pra dita më e rëndësishme e javës, apo edhe më pas namazet që si namazi i Bajramit, Fitr Bajramit apo Kurban Bajramit, që po ashtu janë dy namazet apo dy festat kryesore në fen islame. Ne do të tentojmë, do të hyjmë avash me ndihmën e operatorit Elion Deliu dhe në ambientet e brendshme të xhamisë, por duke respektuar edhe shenjtërinë e kult në këtë rast e këtij vendi të besimit islam, pra të kultit islam, që duke hequr këpucët dhe duke u munduar të aksesojmë pamje nga ambientet e brendshme të xhamisë, që tashmë le të themi është zyrtarisht e çelur. E çelur edhe e populluar që në këto momente. Dhe më e madhe e dhe më e madhe e Ballkanit, xhamia e Namazgjas, xhamia e cila i merr vendin, nëse mund të themi kështu, i merr vendin xhamisë fat të Bosnjë Hercegovinës, e cila deri në hapjen e kësaj xhamie mbante le të themi vendin e parë si xhamia më e madhe e Ballkanit, por tashmë me hapjen e xhamisë Namazgjas
ky vend, le themi, apo fron, i kalon Shqipërisë dhe kjo është arkitektura e përdorur, një arkitektur e stilit otoman e kombinuar me atë klasike. Ne do të tentojmë që të afrojmë të marrim edhe disa mesazhe nga qytetarë të ndryshëm, besimtarë të besimit islam që aktualisht ndodhen në ambientet e kësaj xhamie. Përshëndetje. Si ndiheni me hapjen e xhamisë namaz gjas? Shumë mirë ndjehemi, me kënaqësi e pritëm këtë ditë. Kanë emocion në fjalë. Edhe lus sotën që të shërbejë besimtarët të jenë gjithmonë në harmoni. Sa keni pritur për hapjen e xhamisë? Ka thuajse 9 vite që kanë nisën punimet. Shumë kanë prit. Mendoj që s'do hapta si herë, aq shumë ka zgjat. Shumë ka. Sa kohë keni pritur ditën e sot me këtu për inaugurimin e saj? Kur keni ardhur? Nuk është se kam marrë shumë herë. Nga mesi ditës kam marrë. Nga mesi ditës. Emocionet me një fjalë dhe një urim për besimtarët musliman. Është i uroj besimtarëve që të shërbejnë këtë xhami, që të bashkohen në një rrugë të vetme, të e urojë besimtarët, që ishte. Pikërisht në fakt nuk do doja që të flisnim për ndasit, por si duket edhe shkak këto ndasi janë bërë ato që shtyn dhe hapjen e xhamisë e sotëm dhe deri tani, pra paktën me 6 vite vones. Çfarë duhet bërë më shumë që besimtarët musliman të jenë bashkuar? Çfarë duhet bërë? Që njeriu duhet të njihet me njohuri, me lexim që të bashkohen, e kupton? Ndituria është që bashkon njerëzit. Me lexim. Cili është mesazhi kryesor që për hapja e xhamisë në mazgjas? Për ju. Por së kam diçka të veçantë, po nuk kam diçka të veçantë. Faleminderit. Sot është një ditë. Ndërkohë vijojmë të jemi në ambient të brendshme të xhamisë në mazgjas, një xhamia kryesore tashmë le të themi e qytetit, ku qyteti Tiranës e Shqipërisë, por edhe xhamia siç e tham më e madhe e Ballkanit pas hapjes së tij, së saj do të tentoj të afrohem edhe tek disa besimtarë të tjerë. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është mesazhi juaj me hapjen e xhamisë në Mazjas? Dhe si ndiheni ju? Ndihem shumë e lumtur edhe shpresoj që të bëhen sa më shumë musliman, që të besojnë rrugën e drejtë, edhe mesazhi im është që bashkohemi gjithë në fet, që të kemi harmoni me njëri me tjetrin edhe kaq. Faleminderit. S'ka gjë. Mirë, Bekim, ndoshta, po, Bekim, ndoshta është edhe momenti kur besimtarët po bëhen gati për të falur namazin edhe ju krijojmë ndoshta edhe vështirësi me kamerën apo edhe me përpjekjen për t'i intervistuar, për t'i shkëputur nga ky ritual. Vetëm një pyetje të fundit kam. Nuk ishin drejtuesit e komunitetit musliman shqiptar. Ka pasur deri tani një reagim? Pas pak ne në fakt do të kemi një nga drejtuesit në studio. Në fakt, komuniteti musliman i Shqipërisë është shprehur në një reagim publik në rrjetet sociale Facebook disa ditë më parë që do të ishte i përfaqësuar, pra ishte zgjedhur që të përfaqësohej në këtë rast nga kryemiftiu i Tiranës, zoti Gazmend Teqa, i cili një herësh tashmë do të jetë edhe kryekujdestari, siç e konsideroi kryeministri Rama, i xhamisë së Namazgjas, apo siç u prezantua dhe si imami i xhamisë së Namazgjas. Pra sipas tyre, të paktën zyrtarisht në ato çfarë vetë KMSH ka deklaruar, pra ata zgjodhën që të përfaqësoheshin vetëm me kryemiftiun dhe jo sikundër ka ndodhur në çeljen apo në inaugurimin e themeleve, pra nisjes së punimeve për xhamin e Namazgjas, që aso kohë ishte i pranishëm kryetari aso kohës, zoti Skënder Bruçaj. Nuk e dim arsyet dhe ndoshta do duhet të jetë KMSH-ja ajo që tregoj se cilat ka qenë arsyet e vërteta, janë ndasit ideologjike, ato që kanë bërë të mungoj kreu i KMSH, zoti Bujar Spahiu, apo arsyet të tjera që ndoshta do vetë kreu i KMSH, por edhe nën kryetari i cili do tjetë pas pak në studion e Top News, mund t'i shpreja apo mund t'i sqaroj më mirë për publikun. Mirë, Bekim, faleminderit për këtë komunikim, këtë përcjellje hap pas hapi që nga orët e paradites për inaugurimin e xhamisë më të madhe, jo vetëm në Shqipëri, por tashmë në Ballkan, asaj të Namazgjas. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak.